Rudina Hajdari tregon planin e Sali Berishës, zbulon për herë të parë se kur do të rikthehet në Partinë Demokratike. Ish deputetja demokrate Rudina Hajdari ka komentuar luftën e brendshme që po zhvillohet në Partinë Demokratike pas përjashtimit të Sali Berishës. Hajdari tha se aktualisht në Selim Blu po zhvillohet një garë mes pronarve për interesa personale. Ajo që ndodh në Partinë Demokratike kemi parë dhe tej parë. Kemi të bëjmë me një garë muskujsh mes pronarve të partisë, një ish pronar dhe tjetri pronar. Nuk shoh ndonjë mundësi hapje të Partisë Demokratike. Dhe un kam qenë kritike ndaj Lulzim Bashës. Vendimi i tij për t'u larguar nga parlamenti ishte një vendim anti-amerikan. Asnjë nuk ju përgjigj thirrjeve të ndërkombëtarëve që ishin kundër kësaj lëvizje. As ish kryetari Sali Berisha nuk i kritikoi këto veprime që sollën pasoja të rënda në Partinë Demokratike. Partia Demokratike humbi bazën, humbi pushtet. Ne po vuajmë pasojat e vendimeve të Bashës. Sali Berisha e ka patur Partinë Demokratike si pronë dhe e kërkon që ta rimarrë atë, ka thënë ajo. E pyetur nëse do të rikthehet në Partinë Demokratike, Rudina Hajdari tha: "Nuk është në dorën time. Kjo bëhet duke hapur partinë."